është kjo dosja. Kjo është baza. Është kjo. Ta mbështyvën që çojnë në prangë atë. Kjo dosje e ka çuar në prangë atë. Po pse duhet ta lindte mandatin përpara se të shfaqej kjo dosje? Sepse e ka ishte e detyruar. Ai e la mandatin një ditë mbasi u thirr dhe u mbajt për 5 orë në prokurori. Atia mor mandatin nuk e la. Jo, e la po themi në e la siç e tha. Atë prokuroria e posaçme ishte e detyruar. Kjo që disa burokraci parlamentare vonesa, kështu që pra prokuroria ishte detyruar të çonte materiale hetimore në kuvend për të bindur kuvendin për heqjen e imunitetit të zotit Qyrbi. Dhe aty do të çonte përgjimet. Do të çonte përgjimet, sa aty ka pafundsi përgjimesh. Dhe këtu rihapi edhe një herë 339 të dikush me Durrësit. Po një përmas shumë herë më të gjerë sa atëherë. Sepse ka përgjime ku Qyrbi vlet pothuajse me të gjithë aktorët politik pushtetit të këtij qarku por edhe të Tiranës. Dhe në ato përgjime është dukur, është një shkresë edhe në kam diku aty në foto në dosje. Lista e deputetëve qarkut Durrës, ku Bazhi dhe Qyrbia dhe grupet që i mbështesin dhe përfaqësonin dhe i lobonin, pra njerëz të botës së paligjshme, po zgjidhën njëri tjetrin sepse ky duhet të jetë vendin e 5 dhe jo vendin e 3. Dhe ta thonë ne kemi paguar, tregojnë edhe funksionarin, pushtetarin, politikanin, bashkiakun, ministrin, të cilit i kanë quar parat për të ngritur në renditje. Dhe ndodh ashtu siç ata kanë rënë dakord dhe siç kanë paguar. Zhvendoset vendin e 3 dhe vendi 3 zbret në vendin e 5. Dhe kjo renditje e dakordsuar nga këta grupe kriminale është firmosur nga kryeministri i vendit kreu majorancës, Edi Rama. Edhe kjo është kresë është ndosë. Çka bër? Ka marrë porosinë grupeve dhe bandave dhe mafias dhe e ka zyrtarizuar. Po ndoshta Rama nuk ka ditur gjë. Rama, thua, do jetë nga dardhat paskurrizit, mendon? Dyshoj që ka sjell drejtuesi politik i Durrësit listën. Ai duhet hetohet. Drejtuesi politik i Durrësit, kryetari i bashkisë Durrësit, dakor. Dhe këtu është një 339 që zgjatet. Po pse 339-ta nuk përbëjnë të provë dhe po zvarite deri tani ku? Dhe këtu ne përgjimet i kemi dëgjuar me zë, se i kanë nxjerr Bildi, i kanë nxjerr media gjermane, ndërkohë që këto të dy mjetet e tjera të komunikimit po merren tashmë si prova. Kam dëgjuar edhe te 339-ta një numër të madh përgjimesh, të cilat nuk kanë dalë. I kam dëgjuar nga ofsër që i kanë pasur. Dhe aty shqeto njerëz politik të Durrësit dhe të bandave flasin me njëri tjetrin për pushtet, para, trafik, sjedhje, mandate. Është një pjesë, them që ka ardhur si provë dhe është marrë në mënyrë procedurale, ka qenë me vendime gjykate përgjimet. Por autoritetet e hetimit, edhe këta të ndershmit të sotëm të strukturës, të cilët i kanë ato, nuk kanë vepruar. Dhe të njëjtët aktorë të 339-s, janë sot të revanshi, janë tek Qyrbja, janë kudo në përdosit, tashmë të ardhur nga partnerët. Janë aty dhe këta kanë qenë aktorë. Ja pra që duhet të dëgjuan edhe partnerët se bëjnë edhe ata i punë të mirë. Por e bëjnë mirë pa i lënë përgjysëm. Ose të presin, të presin. Ky është problemi. Në këtë rast, lidhur me materialet që janë me dosje të ardhura prej tyre, janë rreth 40 të tilla. Ajo çfarë është e rëndësishme dhe në cilën unë besoj që opozita duhet të ishte shumë herë më tepër këngulse në këtë drejtim, ka të bëjnë që gjysma e çdo dosje të ardhur është krim elektoral. Është krim elektoral. Janë ministra, janë deputet, kryetar bashkisë, drejtor të drejtorive në përqarqe, edhe në qendër, të cilët bashkërisht janë në shtabi elektoral i majorancës. Dhe nga zgjedhjet e 2016, aty fillon 184. Po, tek Dibra. Të pjesëshme të Dibrës. Dhe në vijim, këto grupe elektorale, të përbashkëta, ka aty ka gjyqtar, ka prokuror, ka biznesmen. Pra ky ekip, pra ky bord, ku ka trafikanti, vrasësi, mafiozi, ministri, deputeti, bashkiaku, në 184 është vetë Rama që të reformon keshin, a u boj plane që këshim sajuar, dhe të gjithë këta vijojnë të patrazuar dhe pahetuar, pandëshkuar nga autoritetet e dimore. Kjo është amnisti, kjo është mosveprim, kjo është konsumi veprës penale nga ta prokurorët e gjyqtarë që janë në detyrë, që linin dosjen taksi se prekte si me dorë, pe Shkopi Tiranë bëndë dosja, ishte bosi taksi linje. Ndaj këtu, ata nuk mund të shfajsohen, mes që tjetër. Dhe të kesh prej dy vitesh të paktën, që partnerët kanë sillë një pafundësi materialesh, pikrisht për këtë aktor, duke filluar me ministra, me kryeministra, ka shumë herë kryeministri referencë në këto përgjime, dhe ti i le këto të pandehur,
të jenë në terren, të vjedhin vota, të vjedhin mandate, të vjedhin pushtet, të vjedhin pronë dhe para publike. Se të ke fundit, prioriteti në 90% të përgjimeve, prioriteti bandave, kanë qenë zgjedhjet, vetingu, investimet. Është biset e shumë lakuar për e këtyre. Në asë një rast, ata kanë qenë pjesëmarrëse në procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve prokurorëve, të gjitha porositë e tyre, çfarë rezulton nga përgjimet, janë kaluar me sukses. Asnjëra nuk është refuzuar nga grupet, le të themi, e drejtësisë që kanë bërë këtë proces. Ashtu siç thoshte zoti Ahmetaj, me atë SMS që bëhej vetingu, edhe SMS e grupeve kriminale nuk janë marrë me përgjigje negative asnjëherë. Dhe që kemi tashmë? Ne përshkojmë në 2025 në zgjedhje me të njëjtët grupe elektorale, shtabe të majorancës, por të përforcuara, sepse fuqia e tyre financiare është rritur. Fuqia e tyre ekonomike është shumë fishuar. Presionet e trysnia e tyre është në ekstrem. Dhe ne pretendojmë se përshkojmë në zgjedhje? Absolutisht jo. Duke krahas pra këtij fuqizimi, këtyre grupeve dhe bandave kriminale, të cilat prokuroria posaçme i ka në përdosje. I ka jo prej 3 orësh, 3 javësh, për prikaj disa muajsh, por a e kanë në një gras tjetër, këtë duhet ta sqarojnë vetë, me dashje pa dashje, unë them me dashje, se duke u futur në proceset elektorale, për duke futur krerët të opozitës në burg, është duke ekzekutuar porosinë e kryeministrit për të krijuar opinionin se tashmë korrupsioni është anëmatan tek opozita. Është ish kryeministri, ish presidenti, ish ministrat, se kshu sol me Belen, kshu posilet me Mediun, me gjithë pra eksponent të opozitës. Dhe për të thënë që ne jemi luftëtarë ndaj korrupsionit, nëse këta janë të korruptuarit. Mirë, po kështu është edhe Ametaj, mos harrojmë, kemi Ametajn, kishim po kemi, Tahirin, po kemi Lefterkokën në Burg, kemi deputet, Algjiblakon, deputet. Natyrisht, por duke pas edhe një kontrol të konsiderueshëm në media, Rama ndërton agjendën e opinionit publik. Po, po mos i ndihmon pak edhe vetë opozita duke luajtur gjithmonë kartën e viktimizimit dhe jo për të evidentuar këto që po thoni ju, dhe që tashmë 339 e di çdo shqiptar, sepse e ka dëgjuar, se është transmetuar, është dhënë, pra po i ndihmon kësaj retorike të zotit Rama? Shmoj se është me vend ajo çfarë ju thoni, opozita duhet të jetë më këmbgulse pikërisht nëse ne shkojmë zgjedhje dhe